Abuzuan me tenderin në ushimeve për të burgosurit, përfundon në gjyëgjirë zëvëndës dritori burgjeve dhe tre biznesmen të akuzuar nga Prokuroria për korupcion. Me nën shkurt, krimet e rënda nisin procesin ndaj ish zyrtarit Ilja Labi dhe Elidian Laskaj. Shemsi Sinani, Njëgjmi Bala, Ylber Kalaja dhe Kujukim kresohet nga relatorja Miljana Mucha. Të pesta shtetas janë martë pandeur në akuzën e korupcionit pasiv dhe aktiv të funksionarve të lartë, shtetror dhe rëmbajtis paleje, Në përgjimet e prokururis, ndërësë mësët e shkombyra u registrua dhe shifra për 2 milion lekësh për të fituar tenderin e furnizimit me ushqime të burgjeve kresisht bëllmet të vezë. Nga etimet rezultoj se tenderi ushqimeve ishte për të furnizuar 22 institucionet e vuajtis e dënimit në vend. Përgjimet kanë zbardur se ishtë nëmër 2 i burgjeve i kërkon të takim administratorit të më bëkurti, shemësi sinanit, duke i thënë, po nuk erdhe sot, mos hajde fare. Ilias Labi u prangos në 11 mëndit korik të 2016 dhe për aso kohë, krimit e rënda ka nërfuzuar disa kërkesat të ti për revokim të masës arrest në burg. Gjithashtu se bashku me ishtë numërin 2 të burgjeve u arrestuan 4 administratorit e kompanisë private për korupcion aktiv në tendera. Te atë ndaluar janë Elidian Laska, administratorit shëqëris Dogel, Ylber Kalaja, administratorit shëqëris Blaznia, Shemsi Sinani, administratorit shëqëris Mb. Kurti, si dhe në Gjmi Bala, administratorit Nelsa. Ishtë dhe drejtori dritori burgjeve Ilias Labi rezulton se është dhe vëlaj i Melsi Labit, i cili aktualisht në bëmposin e lartë qëtëror të drejtorit për gjithëshëm të muzeut komtar.